1993. Mbetjet kimike të procesit të demontimit të armëve siriane do të largohen jashtë Shqipërisë. Kështu ka deklaruar Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, i ftuar në emisionin Tonight Ilvetare. Gjiknuri thotë se nuk ka një vendim, por që nuk kemi një projekt konkret, ka një propozim, do të shikohet projektin në kompleksitet në saj, në çfarë kushte do zhvillohet, çfarë përfitime ka Shqipëria dhe nuk ka një përgjigje finale për këtë projekt. Po shumë e rëndësishme. Po një mendim juaj është që nuk do ishte fundi i botës, e kemi bërë dhe më përpara dhe varen kushtet dhe çfarë do të na kërkohet. Kemi bërë dhe teknologjia e sotme e mundson azgjësimin e tyre në kushte krejt normale dhe me sa di mbetjet kimike që shqetësojnë shqiptarët do të nxirren prapë jashtë Shqipërisë. Megjithatë, thash, duhet parë oferta konkrete, zgjidhja teknike dhe kjo gjë patjetër kërkon diskutim dhe duhet në parë të gjithë të mirat dhe edhe dobësitë apo të mëdha që mund të vinë nga një ndërmarrje tjetër. Një tjetër çështje e debatuar në emision ishte situata e rëndë energjetike në vend. Megjithëse ministri garanton se në vend nuk do të mungojë energjia elektrike, sistemi është në krizë. Sistemi sot ka akumuluar një total borxhesh për gati 1 miliard dollar, që është zinxhiri i borxheve mes shpërndarjes, transmetimit, gjenerimit dhe borxhet që kanë dhe institucionet tjera publike ndaj sistemit shpërndarjes. Dhe pika më e dobëtuar sistemi shpërndarjes. Pse? Sepse në Shqipëri zhvillohet një fenomen që fatkeqësisht nuk është në asnjë vend të botës në këto përmas. Por konfliktet me kompaninë ÇEZ duket se kanë ndikuar jo pak në këtë gjendje të sistemit energjetik. Që pala çeke ishte ajo që në mënyrë permanente devijoi nga detyrimet e saj kontraktore. Por fatkeqësisht pala shqiptare ka mbyllur syt atëherë kur duhet vepronte dhe nxitoi atëherë kur duhet ishte më kujdesme në momentet e fundit që unë mendoj çekët arritë të ndërtojnë një skemë mirëfillt se si e si të përfshinin shtetin shqiptar në veprime të tilla për të na hedhur në arbitrazh ndërkombëtar për ato veprime që ndodhen. Edhe pala çeke do të ishte në interes saj që ta mbyllte këtë konflikt pa një proces të zgjatur gjyqësor dhe me risk edhe për ata. Nga ana tjetër mendoj që edhe për palën shqiptare do të ishte mirë që të gjenim një zgjidhje që nuk kishte implikime financiare. Po kështu, ministri ka deklaruar se do të rishikohen të gjitha lejet koncesionare të dhëna nga qeveria Berisha. Për këtë është ngritur një grup i posaçëm që do të bëjë vlerësimin e përgjithshëm të aktivitetit minerar sipas detyrimeve të marrëveshjes koncesionare dhe lejeve minerare. Në 10 ditësh do të kemi një panoramë më të qartë për zonën e Bulqizës për të marrë masa qoftë drastike që mund të kenë dhe efekte të momentit ekonomik, por mbi të gjitha me një interes të madh për të mbrojtur jetën e njerëzve, për të mbrojtur pasuritë minerare dhe me synimin që në çdo rast edhe kur do të ketë masa revokime të lejeve minerare të synohet që pasuritë të shkojnë tek ato kompani të cilat do të kenë kapacitetet teknike për të zhvilluar aktivitetin brenda standardeve minerare.